Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mi ishte ndëruar porosia e radhës titullohet Më shiroje fëmijun. Unë besoj që të gjithë njerëzit pa përjashtim pajtohen dhe e gjejnë këtë ndjenjë edhe këtë dashuri që përballë fëmijëve ta shprehin dhe ta manifestojnë mëshirën. Kur jemi tek ky aspekt, po asnjë dilemë, Muhamedi alayhisalatu wassalam është modeli më i përkryer në këtë kapitull. Dua ta ndaj me ju një ngjarje e cila me të vërtet do të na lën mbresa kur do ta dëgjojmë dhe do të kuptojmë sa i kujdesshëm ishte Muhamedi ynë sallallahu alaihi wasallam në këtë rast me një fëmijë i cili kishte pasur një fatkeqësi. Fjala është për vllaun e vogël të Enes ibn Malikit, i cili ishte i njohur me emrin Ebu Umeir, të cilit i kishte ngordhur zogu i tij, me të cilin luante, me të cilin kënaqej, me të cilin defrehej, dhe ishte mërzitur te i mase. Pejgamberi alayhissalam e kuptoi nga Enesi i vllai i tij se vllaut e tij të vogël i ka ngordhur zogu i tij. Dhe pejgamberi alayhissalatu wassalam, e dini vëllezër dhe motra çfarë vendimi mori, vendosi me shku me vizitu këtë fëmijë dhe me ngushllu dhe me mbështet dhe me alargu pikëllimin dhe mërzin që ky fëmijë ishte kapluar e mbërthyer nga mërzia dhe pikëllimi për shkak se i kishte ngordhur zogu. Para mendojeni, Muhamedi alayhissalam nuk ishte njëri i thjesht. Muhamedi alayhissalam ishte burshteti, ishte generali dhe komandanti i forcave ushtarake, ishte ai që ekonomia ishte mbi supet e tij, ishte ai që e mbar shoqëria nga mesi besimtarve për çdo gjë, kërkonin zgjidhje dhe lypnin përgjigje nga Muhamedi alayhissalam. Për pos këtyre, a ishte edhe i martuar dhe kishte edhe obligime familjare në jetën e ti private. Dhe pas gjitha këtyre, a e kishte edhe lidhin e ti konstante me qilin. Mirë po, ky bur i madhë, ky emër i madhë, vendosi me shku, me ngushtlu, dhe me i jeb gajret, si thot populli, këti femiu. Dhe shkoj, e vizitoj, e ngushtloj, dhe e disponoj Ebu Umeirin, për shkak se i kishte ngordhur zogu i tij. Prandaj ne nuk duhet të injorojmë asnjëherë fëmijët, qofshin ata fëmijët ton, qofshin fëmijët e familjarëve ton, qofshin fëmijët e lagjes ton e kështu me radh. Mirë po, edhe përballë ndjenjave të fëmijëve duhet ta shprehim mëshirën, dashurinë, kujdesin, solidaritetin, ndjeshmërinë, nga se kjo ka shumë domethënie edhe në personalitetin e tyre, por edhe në gëzimin dhe lumturinë që ne e mbjellim tek fëmijët. Allahu na dhashë hajrin e të mirën, inshallah.